momentin që ti e plekun e kupton që priti shik se dikur ka qenë kaq dhe tash është kaq, çfarë po ndodh. Vetëm këtë moment e kupton. Dhe vjen fund muaji që nuk ia del dot me atë pak që po merr. Kjo është Ergisa Murataj. Paraditën ja kushton studimeve në gazetari. Pas dite, vesh uniformën e ndihmës guzhinjeres. Thot se e përpiqet të kursej, por sa vjen dhe e ka më të vështirë të përballoj shpenzimet. Po, puna më ka bërë ta menaxhoj situatën. Për ata që s'jan punë, sigurisht është do të jetë më e vështirë. Por normalisht e kursej. Rritja e çmimeve tash i ka vu kapakun totalisht edhe kështu do të thonë situata. Është shifër shkurt, mund ta kuptojmë dhe vetë. Studentin Erik Çalaj e gjetëm në hyrje të Fakultetit Histori Filologji, së bashku me një grup tjetër studentësh nga ekonomiku duke protestuar. Ai e ka të vështirë të përballoj jetesën larg familjes, ndaj sot zgjodhi protestën dhe jo mësimin. Se jemi dhe student dhe kemi dhe adhe tonë, a kuptojmë? Su kafja, shritur dhe çmimi ujtë. Studentët thonë se detyrohen të punojnë paralelisht me studimet, që të mos u bëhen barë prindërve. Ata paralajmërojnë se nëse nuk plotësohen kërkesat për ulje çmimesh, do të vijojnë protestat.